të i përket të këthimit të sa të, të, të dënuarve në shtetin shqiptar, pra të avuajnë dënimi në shtetin shqiptar. Pytja e parë është kostën financiare të vazhdimit të vuajtjes të dënimit në burgjet shqiptare, e mbulon shteti shqiptar, apo shteti britanik, dhe pytja dytë, cilat janë kriteret që do të vendosen për përzjedin e këtyre të dënuarve, pra kriter flasë kërësish përve për mbenali që ata kanë kryer, që do të vind të avuajnë dënimin në burgjet shqiptare. Si që është ditur, Ne tashmë kemi një marveshje të arritur me qeverin e mbretrisë bashkuar për transferimin e personave të dënuar nga Britania e Madhe në Shqipëri. Letë themi marveshja që kemi arritur është një marveshje teknike që plotëson marveshjen e ratifikuar në kuvënd në vitin 2021 për transferimin e personave të dënuar shqiptar nga Britania e Madhe në për transferimin janë të përcaktuar në marveshjen që është fuqi në 2021. Dhe marveshja që kemi arritur tani, e para ka si qëllim kryesor dhe u thishët nga parimet e humanizmit. Ka si qëllim kryesor që këto shtetas shqiptarë që janë dënuar nga drecësia britanike, të vindavuin pjesën e mbetur të dënimit pram familjarve dhe tafërmve të tyre. Ju tashmë e dini që ne kemi i numër të konsideru shëmë shqiptarës të dënuar nga drecësia britanike, që për vite e vite me radhë nuk kanë kontakte dhe takime me familjarët e tyre këtu në Shqipëri. Kjo marveshje bënd mundur që brënda atyre kapaciteteve që ne kemi në burgjët tona, ata të vinë në përmjet procedurave që parashikon ligji, në përmjet njojës vendimeve nga gjukata, të vinë që ta vuajnë pjesën e metur të dënimit në Shqipëri, me qëllim të reintegrimit dhe risocializimit. Janë qytetarët tanë enderuar dhe ne kemi detyrimin si shtetë që të gurem gjitha mundësit që ata të vinë të avujnë dënimin në uh, vendin e tyre dhe të kenë kontakte dhe mundësit të takojnë fmiët, të takojnë prindrit, të takojnë familjarët dhe të afërmit e tyre. Dua të ju siguroj, marveshja nuk kryon asë një kosto për bugjetin e shtetit, efektivisht për dredorin e për gjithë burgjeve sepse të gjitha shpenzimet dhe kostot do të përbalojnë nga pala britanike për shto dit të qëndrimit dhe të vujtjës së dënimit në Shqipëri. Për posë kësaj, marveshja parashikon edhe një fuqizim të kapaciteteve tona në sistemin penitenciar, por edhe në fuqizimin e kapaciteteve tona njërzore në sistemin e bulljeve. Letë themi të gjitha këto janë parashikuara në marveshje dhe janë marë përsi për sipër nga pala britanike. Fjorella Beleshe a Dusenen, zote minisë duke shëndruar të kjo marveshë, sa është numri i të dënënuarve shqiptarë që vuajnë dënimin në Britani dhe sa kapacitete ka në pritur ata? Dhe duke njësër pikër ishte kapacitetet, a duke njësër nga kjo marveshe dhe ndoshta edhe një shtim të numri të burgosërve, a do të kemi nga ana e shëveriz me propozimin tuaj si ministri një amnisti për të burgosër shqiptarë? Falim derit. Duat të jemi qartë në këtë pikë. Marveshja parashikon një kozgjatje dy vjeqare, me të drejt, me opcion për tu uh, ripar pas dy vjetësh. Sigurisht sa i takon numrit të shtetasve shqiptarë që do të duan të vinë, të vuajnë dënimin e mbetur në Shqipëri, ne do të nisemi nga kapacitetet që kemi në institucionet tona. Pra, nuk ka një numër fix se sa do tjetë, por kjo do tjetë në vartësi të vendeve që kemi ne në sistemin tonë, sepse nuk kemi vetëm me Britaninë marveshën këto drejtim, por Britania është treguar e gashme, sepse merë për siper mbulimin e të gjitha kostove për gjdo të ditë të vujtjës dënimit, por dhe ka marë për të nëndimoj për fuqizimin e kapaciteteve tona, për shtimin e kapaciteteve tona. Letë themi, është një një projekt dy vjeqarë që merë në konsiderat edhe krimin e kapaciteteve treja. Se si do tjetë kolega juaj e a ka uh, ra dhe si do të përzidhën këto, jo, është që ështje që gjdo i dënuar, si pas marveshjes 2021-shit, por dhe konventës, i e pëlqimin për para transferimit, nëse dëshiron të vinë të avuaj pjesën e mbetur të dënimit Shqipëri, du t'ja pëlqimin si pas konventës dhe marveshjes që kemi. Nëse nuk i e pëlqimin, sigurisht që uh, nuk mund përfshjet në, në këtë list lethemi të transferimit të personave të dënuar. Uh, nuk uh, jam këtu për të bërë, uh, për të dhënë shifra, dhe asë për të deklaruar, cila është, uh, letë themi, cilat janë aneksët teknike dhe financiare të kësaj mërveshje, besoj do të kemi rastin, uh, pasi të edhe ta në shkruem zyrtarisht të mërveshje me palën uh, britanike, besoj shumë shpet, si pas procedurave që që ka në shkrimi kësaj mërveshje, ne do të bëjmë të ditura të gjitha detajet teknike të kësaj mërveshje. E si në i BC News, minister, para pak ditësh një personi arrestuar, humbi jetën, sepse gjendet ishën e tësore për kejsuat e kësat burgu 313 për shkakt mi popullimit nuk e pranoj kërkes e policis për ta strehuar atë. Uh, Duhet ju pyës, si janë sot uh, kapacitetet mi popullimi dhe ju nuk përgjit kolegës të lidur me amnistin, këni premtuar një amnisti penale pas zgjedjeve. I kaluam zgjedjet sa afer të momenti jemi. Falem deri. Tani, lidhur me rastin konkret që ju sa po përmëndët, përsa ko është një qështje që po hetohet, unë rezervoj të drejton të flasë, sepse ka një kakofoni zëra lidhur me këto raste, jo në paraburgim, jo ke 313 jo në qendrë hospitalore, këta jenë që të gjitha raste, që le themi, janë audituar nga anajonë, kemi përgjigje konkrete për se cilin nga rastët edhe për familjarët e këtyre personave që kanë humbur jetën dhe unë edhe i herë shprengu shlimët për të gjithë të persona, edhe në institucionet e paraburgimit, edhe të vujtës dënimit, janë banor rezidencë edhe gjithë monsin jetën e përdiqme dhe ati ndodhin aksidentet të tila me, me jetë njerëzore, por e rëndësishme është transparenca me familjarët, por edhe me opinionin publik, edhe rasti konkretë, unë juftoj që në përfundim të të etimit të merët edhe materialet e mjekësis ligjore, të spitalit edhe të gjithë veprimtaria që të gjithë procedura që është ndjegur rastin konkret. Ndërsa, lidhur me amnistin, po është e vërtet, që ne kemi e kemi premtuar një projekt të një amnistie në institucionet tona të dë vujtjes dënimit, sigurisht procesi zjedhor ishte një një penges që do të duhe kaluar për të mos ndikuar në, në në procesin e zgjedhjeve të 14 majit, sigurisht që kam ngritur një grup pune në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve dhe në ministrinë e drejtësisë dhe besoj pasi të rakordojmë edhe me qeverinë dhe me kuvendin ne do të kemi një projekt të amnistisë në institucionet tona të burgjes dënimit. Se cila do të jetë përmasa e kësaj amnistie, sigurisht që këto do ta vendosim uh, ekspertët. Kto kisha. Shumë faleminderit. Përshëndetje. Sot Se bashku me Ministrinë e Turizmi dhe Medisi.